Gjykata e Lartë e Shteteve të Bashkuara po dëgjon këtë ditë argumentet mbi ligjin e reformës të kujdesit shëndetësor, ligji përkrahur nga presidenti Obama që prek pothuajse çdo amerikan. Disa amerikanë donin të dëgjohej zëri para se brenda në gjykatë të flitej rreth këtij ligji. Ju mund të thoni se kjo është ajo që përcakton amerikanët, liria për të shprehur opinionet e tyre. Unë mendoj se kjo është çështje më kritike e kohës sonë. Dhe për të debatuar ato, pa ndonjë kërcënim të ndëshkimit, edhe kur kritikon presidentin. Unë pyes sepse dua të më ndihmoni. Mos shkëmbeni lirin tuaj për sigurinë ekonomike. Gjithë ky dialog zhvillohet ndërsa gjykatësit brenda ndërtesës dëgjojnë argumentet nëse ligji për reforma të kujdesit shëndetësor është kushtetues. Shqyrtimi i gjykatës së lartë do të thotë se të tri degët e qeverisë amerikane e peshojnë këtë ligj. Së pari Kongresi e miratoi atë, pastaj presidenti e nënshkroi. Tani ligji është para gjykatës së lartë. Ligji kërkon që pothuajse çdo amerikan të blejë sigurim shëndetësor. Por edhe profesionistët e kujdesit shëndetësor janë në anë të kundërta. Doktor Michael Newman përkrahas i ligjit thotë: I want people to have the opportunity to receive. Unë dua që njerëzit të kenë mundësinë për të marrë kujdesin shëndetësor që ata aktualisht nuk e kanë. Doktor Ken Campbell është kundër këtij ligji. Sot sigurimi i shëndetit, por nesër diktat Obama do të na diktojë se çfarë makine të blejmë apo çfarë lloj paste për të larë dhëmbët duhet të përdorim. Këta amerikanë kanë ngritur kampin e tyre jashtë mes shiut dhe erës që të premte në mëngjes, për të zënë një vend në salën e gjyqit. Dy fëmijët e kethi me klurit kanë probleme mjekësore, dhe ligji do t'i ndalojë kompanitë e sigurimit shëndetësor të mohojnë atyre kujdes shëndetësor për shkak të gjendjes së tyre. Kethi me klurit thotë se ndihem e trishtuar që milion amerikanë të tjerë nuk janë dakord me mua, por jam krenare se ne jetojmë në një vend ku kemi një demokraci pjesëmarrëse. Të tjerë kanë formuar një linjë për të qarkulluar brenda dhe jashtë salës së gjyqit çdo 3 minuta. Janë amerikanë që duan të prekin pak histori. Çfarë pan ata, ishin gjykatësit duke diskutuar klauzolën e cila përcakton një dënim për amerikanët, të cilët nuk blejnë sigurim shëndetësor. Gjykatës i lartë, John Roberts. Why would you have a requirement that is completely toothless? Pse duhet një kërkesë që është plotësisht pa efekt? Blini sigurim shëndetësor për ndryshe. Për ndryshe çfarë? Asgjë. Gjykatësit e lartë do të dëgjojnë argumentet deri të mërkurën. Vendimi i tyre nuk pritet deri në mes të qershorit. Por është një vendim që afekton jo vetëm këta protestues, por të gjithë amerikanët përbrez me radhë.